nga fundi viteve të 80-ta dhe në vitet e 90-ta ndodhën ndryshimet më dha, zhvillimet më dha në Kosovë, ishin grevat e minatorve, ishin helmimet, pajtimi i gjaqeve, pastaj dhuna që ushtrohej në Kosovë, të gjitha këto zhvillime ne i pasqyronim përmes emisioneve dhe lajmeve. Na kemë di që kam në ambyllë, ku dhe deklerata kushtetuse këtu para kuvendit, e atëherë na kemë di që kusit mbyllët kuvendi, qeveria dhe radio televizioni, se kjo është institucion i shtetit. Jemi kundër kriterëve të dyfishta në vlerësimin e mënyrës me të cilën pjestarët e kombeve dhe komsive të ndryshme në Kosovë e gjithë në Jugoslavi shfaqin pa kënaqësinë e vetë. Ne i kemë pas 2 vjetë policinë, me shlema, me kalasha në zyre. Kura transmitu për shumë ditari, redaktori i lajme, ka qenë ullu këtu, një polis në ato, një polis këton, dhe ashtu kemë punu 2 vjetë e fundit. Në Kosovë, atyre mujve, para se të mbyllej, televizioni i Prishtinës ishte për çdo mbrëmje, dhe më thënë nuk kalën ditë, kohën e ditarit s'ke gjithë njës në rrungë atër. Është bërë pamundur jeta normale e punojësve dhe qytetarëve, është rrezikuar puna e një numri të madh të institucioneve të sistemit. Ka qenë data 5 korrik 1990, atë ditë është mbyll televizioni Prishtinës, radio televizioni Prishtinës, pas një vendimit të autoriteteve në Beograd për suprimuar të gjitha institucionet e Kosovës. Po sa kanë hyrë forcat speciale serbe në televizionin e Prishtinës atëherë, më kujtohet ishte duke u transmetuar një intervist e gazetarit, redaktorit Skender Durmishi me Ibrahim Rugovë. Lidhur me këto tema, me temën e suprimimit, edhe kam ardhë me atë intervist cila ka filluar transmetohet në edicionin e parë të lajmeve të orës 15. Por si vlerësoni situatën më të re në Kosovë pas disa rrethana të reja të krijuara këto ditë? Po situata, ndoshta së temë gjatë re dhe i përngjane dhe fjallorit politik dhe deritashëm e pështirë, si të themi, por mund të themi lirisht se pas në gjareve që ndodhen me kuvendin e Kosovës, me rezistencen normale të delegatëve të kuvendit Kosovës, sidomos me këto vendimet e fundit të kuvendit e Serbisë, po ashtu dhe me ardhin e forcave të reja, si duket, që kryetari i Republikës Socialiste të Serbisë paralajmëroi kinse demokracie e tjera, por e si duket këtë e bëri më shumë me forcë. Bërë në përgjësi për këtë gjendje, ne kemi kërkuar që tjetë njerëzit të mësë marrin këtë provokim që një është ofruar. Me këtë rast në efeksoj se vitin 1990, pas ati pushtimi klasik dhe brutal të institucioneve të Kosovës, konkretisht edhe të radio televizionit të Prishtinës nga ana e regjimit serb, Këshilli Koordinues i atëhershëm, që u formua po për këtë çështje, filloi përpjekjet e veta për ta çarë blokadën informative që ishte shkaktuar. Me 6 korrik, fluturum për Zagreb, me 7 korrik, vendosëm komunikimin, lidhjen. Na u mundësu me u taku me Ministrin e Informatave dhe kërkesa jonë. Ministrin e Informatave në atë kohë ishte Ivan Shibel, djali i Generalit Shibel. Kërkesa jonë ishte kërkojmë për jush mirë kuptim për krahje, për të na i ofru 10 minuta program në gjuhën Shqipe. Fillimisht ishim caktuar një grupi gazetarve ku bënim pjesë me Mehmet Haziri, Sulejman Shaqiri dhe unë, pastaj u zgjerua ky ekip dhe alternoheshim. Radio Zagrebi ka leju 5 minuta program në gjuhën Shqipe dhe transmitimi i parë ka ndodhur me 28 nëntor,
të vitit 1990. Nga Prishtina, disa tjerë, ne kemi përgatit dhe dërguar raporte që transmitoheshin në Radio Zagreb. Në këtë ekip kam qenë edhe unë. Ndërprerjet, lidhje telefonike ishte ndërprerje mes Kosovës dhe Kroacisë. Ishte problem i madh, hendikep i madh se si ti plasojmë informatat në Kroaci, dhe unë kisha një mik të familjes sime në Zvicër dhe thras telefon dhe i them Sulejman Bej që ka qenë, ti u të ma mundesh më në ndihmu që informatat që lidhën me zhvillimin në Kosovë ti përcjellim me telefax nga zyra e redaksisë Zërit Javorë, por marrëm në mobilin ndaj më që ato informatat i plasojmë përmes telefaksit në Zvicër dhe nga Zvicra Sulejmani i plasonte në Radio Kroaci dhe në mbrëmje dëgjuesit të informoheshin për gjithë ato zhvillime që ndodhin në Kosovë. Kjo godinë ku tash jemi ishte selje pastisë lokale numër 12. Është dhe sot. Këtu, dhe me thënë, filluam ne të punonim, sepse s'kishim ku të shkonim tjetër kund. U gjendë një mënyrë që këtu të punojmë. Disa nga kolegët, shokët tanë, kishin marrë kontakte dhe na sugjeruan të punonim këtu. Kishim një lloj sigurie, edhe pse ndiqeshim. A ishte një program shumë i shkurtër lajmësh, në një termin jo edhe aq shumë të dëgjueshëm, dhe për shumë arsye tjera u bindëm shpejt se ishte e pa mundur të vazhdohej aty. E ka në librin e ti, Stepan Mesić. Presidenti Tuđman merë rekomandim, merë, me thonë, një gjysëm urdhri nga Miloševiqi, kur takohet me te, dhe Miloševiqi kërkon që të mbyllet gjithsesi 10 minutë që Shqip në Radio Zagreb dhe ajo ndodhi. Dhe mbetem edhe pa atë mundësi. Kryeredaktori i Radio Zagrebit Pajaliqi, një zotëni shumë i dashur, një mik i dashur i Kosovës, tha, unë kaq kam mujtë për ju, ma shumë smundëm sepse ka vendosë dikush tjetër. Dhe drejtimi ka ishte tash, që duhet të ndisnim, ishte e Shqipëria. Qeveria Kosovës u themelu tek në tetor të vitit 1990 dhe pastaj ne udhëzum njënin prej punonjëve që gazetare që ishte atë konkretisht zotin Aslan Bajrami që të shkoj në Shqipëri dhe të bisedoj me përgjegjësit e radio televizioni shqiptar. Unë e këmë qenë si udhëheqësi rrugës, Gjerë Skeli ka qenë si jurist, Said Draga si ekonomist, edhe Kolumezi si direktor teknik. Ta thom drejtën, dy javë këmë bëhë me bëhë marrëveshja, nuk u pajtëveshim. Për këtë qëllim, Qeveria Republikës Kosovës besedoj me autoritetet shqiptare, me Qeverin Shqiptar, me Zotin Berisha, dhe u vendosë që të realizojë një projekt të përbashkë për një program satelitor të përbashkë, dikun për 2 orësh në ditë. Unë e kisha mendën me qujtë e rrët të shë programi satelitor. Këta këtu të ishin qyrë bënë Qeveria jonë, edhe kryetari u goa, qyrë bënë, na i pagujmë parët e blejmë teknikën krejtët se qujmë rrët të ke, por rrët të shë. Po qëllimi ka qenë nëse qujmë rrët të shë, transponderi merej ma letë. Se merej si televizion i Shqipërisë. E dyta, Shqipëria e shtetë, antarë jo kemë besë. Nëse nga Tirana, transmitohet ai program me sigle rrët të shë, gjitha shtetet që imbulojshim, një 70 shtete, pej Uralit në Atlantikë dhe prej Sahare, deri Norvegji, në Islandë, atëherë ato e bojnë, e kanë shërbimin e tyne, edhe e këshyrë, që apo jep televizion i shtetënori, një shtetit, antarë jo kemë besë, edhe ja e këshyrë, edhe një gazetë që jo kryesoria e bojnë Daily Telegraph Service, servisin ditor telegrafik. Edhe prefacus të dy institucionet tona, Zoti Buçpapa i nëmen të televizion shqiptar dhe Zoti Kolumezi i nëmen të televizion Prishtins, të cilin në kontrat me qumin në televizion i Kosovës për t'i dhanë formë dhe përmbajtë një medi shtetërore, e në nëshkru në prill të vitit 1998 një marveshtet përbashkët për cilë e pas të registrua, pranë autoritetet përkatëse juridike. Me këtë rast, ai theksoi se në vitin 1992, presidenti Bush i kishte thënë Miloševićit se në rast të konfliktit në Kosovë të shkaktuar nga ndërhyrja sërbe, shtetet e bashkuarat Amerikës do të përdorin forcen ushtrake kundër Serbisë. Zyrtarisht, tha zëdhënësi i Pentagonit, kjo politikë amerikane s'ka ndryshuar.
Sinqerisht, në kuadër të televizionit shqiptar, ne si ekip kemi qenë shumë mirë të pranuar. Kemi pas edhe dy bashkë spikere që kemi ledzu lajme bashkë, Ermiren edhe Elda Pinën. Kemi gjithë një ngrosi të madhe atje, jemi pritur mirë, kemi... Unë nuk kam patur asë një qast pa kënë shumë në Tiran për 5 vite. Mbajmën se ne kemi qenë një ekip shumë i vogël i redaksisë, kemi patur gjithset një zyrë në gjithë godinën e radio-televizionit shqiptar. Kushtet e punës, kushtet teknike ishin shumë të këqia, punonim me uherë regjistrus, uherë të ashtu qujtur dhe nagra. Këto ishin kushtet që kishte Radio Tirana, ishin të rujtura, teknikisht në gjendje të mirë, por me ato kushte punonim. Unë kam punuar sferën e kulturës, kryesisht, sepse kultura, qëto pushtus fillimisht e sulmon kulturën, dhe unë jam munduar që aktivitetet e kulturës të mbaj gjallë asa zhvilloshin dhe në kushte shumë të rënda. Normalisht barën kryesore për gjithë shka që ndodhët në Kosovë e kishte ekipi Bartha Jon që ishte në Prishtinë. Po për ne ka qenë sidomos e vështirë për shkak se jemi konsideruar nga pushteti sërb, jemi konsideruar si redaksi ilegale. Kështu që udhëtimi, lëvizja në për Kosovë ka qenë shumë e vështirë. Po aq e vështirë ka qenë lëvizja e gazetarve dhe ekipeve tona nga Kosova në Shqipëri dhe anë sjelltas. Mos ju them tash i për vështirësisë se ishte një pjesën më të madhe ishte një udhëtim ilegal që e bënin përmes kompanive turistike deri tek Tuzin, Malzi, pastaj vreshnim me ato barkat e vogla në Liçe, ose kam kalonim kufirin e malit Zi në Shqipëri. Kam kujtime të ndryshme, rreziqe të ndryshme, e di që shumë nga ato kalime kufish e kam pas gjithë trupin tim të lidhur me Betacam, me kasetat qiluara në Kosovë e që duhet montoshin në Tiran për të transmituar pastaj, sepse nuk ka qenë teknologjia si kusot që është e zhvilluar dhe nuk do të kishte nevoj për gjithë ato rreziqe. Në Shkodër, kalonim në përliqen e Shkodrës me do barka thjeshta, me do mbaru me vetë, se pare nuk dinim kush është ai që po të qeta nej, plus të e përrejse sërbë rrinin në shirin me dulbi për lartë, plus valet e drinit, atë një farë co për drase, qdo minut mund të ahote, aj që në nëzirë të anej, e pagunim e naturisht, e merte një vëq dhe e hypte në atë drase, me thamë, që ka është aja barkë, e thjesht fare dhe thjesht, dhe ne u mëshefshim pas vëqit. Për përsa na po, së në e përrejse ushtarak, kanë qenë sërbis, edhe që është galiu që në basë pas vinqit, a e me një farë lëpate, edhe dilëshëm të qyshën pregë, është që di si jemi gjallë. Unë si shëferi autobuzit, kemë përnu me kompaninë transportuse me të tërës, o përna me faqio për nërë, edhe e kom një obligim edhe kom marë përgjësin individuale, po tëmë individuale me përkrahin edhe të pranarve, po përgjësin individuale temen që kom dash me bon një kontribut sa dhe të vogët për shtetë. Qka më është ofru nga Prishtina për në Tiranë që ka shku në shërbim për shtetin, i kom transportu. Qka më është ofru prej Tiranës, pa marë pasysh pej personave individet kujtë kanë qenë, qka është ofru prej Tiranës për në Kosovë, i kom sija. Kur mi lypshin atë që më qitën në nalën, atë një dyro. A i jevë, a i trashë. Atë kujtohet, që? Po veç atë kujtohet dhe shka të thashën? Po, ti ima më shkatohet. Tash në shkofë, shonë A mundi me besu se nuk ka egzistu koncepti ose ngarkesa e frikës fare. Pse? Sepse kemi ditë për kënë punojmë. Dhe kemi marë për, e kemi kuptu edhe qmimin që duhet të pagujmë. Do doja të shprej me njohen të mirë për gjitha ta njerëz, miqë të fjales publike të vërtetës, miqë tonë, televizionit Kosovës dhe të Kosovës përgjësi për ndihmuar me si pas mundësive tyre. Këtu kishim një përgjegjës, me se dion ka qenë Mehmet Haziri, cili koordinon të punet në radio-televizionin në Kosovës në zyrën e saj në Prishtinë, dhe unë isha një redaktor përgjegjës, po ashtu që koordinoja punët
e këti ekipi dhe të punës që bëj në radio-televizionin shqiptar. Falet i bashkunimi u kryu një redaksie përbashkët e cila përgëdiste lajmet, jep të lajmet në emision në tërshmë që quaj përbashkëtatarët, edhe ato emision i pëshën të hirë në ditë një në orën 7 me 6 dhe në orën 9, një tjetën 16 dhe në orën 18, dhe një tjetën që nga orën 21 dhe në orën 23. Tu raportohështë në mramje, dhe më thonë, me përmes telefonit, s'keshim iluzionin, ishin telefonat që përgjoheshin nga sigurimi shtetëror sërbë, pa diskutim. Edhe, se dinin ata sa ishte linje e hapër e telefonave fix. Ishte termini kur për punë shpenzimeve na merte aslari nga televizionit Tiranës dhe këta lexonin raportet, komunikatat, të që këshin bërë gjatë ditës dhe i raportonin mrame përmes linjes telefonike. Natyrisht që ky është një projekt shumë i shtrajt edhe të cilin e ka financuar kryesisht Qeveria e Republikës së Kosovës. Nëse nuk gaboj pajisjet dhe përgatitje studive për këtë program, kanë kushtuar diku rreth 4.330.000 marka, ndërkaq qeraja e Eutelsatit nga viti 93 dhe viti 98, nëse nuk gaboj ka kushtuar diku rreth 8 milion marka. Ajo që ka munduar të bëj unë, ka qenë të gjirej sa ma shumë në Kosovë, në njërë që të kemi qëfar transmitojmë në Tiranë. Sepse mbaj mend, kur unë kam filluar punën aty, lajmet, kronikat e lajmeve, janë përcjell me një fotografi, gjitha në foliore, e lajmeve është përcjell me një fotografi nga Kosova, sepse s'kishte filmime, s'kishte kuadro të freskëta nga Kosova. Kosova po përshkallëzohej edhe situata, edhe po bëhej pa mundur për gjërime televizive adekuate. Mbaj mend drejton Ymerin që kryen të punën e teknikut, duhej të bënte një punë tre herë, duke bartur zërin nga një format shiriti në tjetrin deri në fund për të finalizuar kronikën. Unë u auzurpoj objektet e tyre shkollore, universitare dhe shqiptare të Kosovës. Në bashkëpunim me ish-ministrin e informacionit Gjafer Shatrin, realizohet disa emisione dokumentare nga Prishtina, si të mos lidhën me funksionimin e sistemit arsimor, funksionimin e financimit, këshillit qëndror të financimit dhe këshillave komunale të financimit, pastaj dokumentar për Abdyl Lahun dhe disa emisionet e tjera. Përveç që kam qenë regjizor ditor, jam munduar gjatë asaj periudhe të punoj në disa nga dokumentarët e mi. Ditë kujtoj që dokumentari parë im ka qenë me studentët kosovarë në Shqipëri. Puna më e rëndësishme, më e vështirë dhe më dramatike ka qenë në vitet 1998-1999. Sulmet ushtaraku policore serbe që bëhen kundër popullatës civile kanë për qëllim krijimin e një klime të largimit të shqiptarëve nga shtëpitë e tyre, që është edhe qëllim kryesor i hegemonizmit serb për ta pastruar etnikisht Kosovën. Në shpërthimin e luftës, unë angazhova, me njoftu nga atje dhe kam raportuar gjatë gjithë luftës për të gjitha zhvillimet luftarake, për epëtësit e popullit, luftën e çdo gjatë që ndodhë atje, po thuaj gati për çdo net, këmë raportuar. Gazetarët tanë që ishin në Prishtinë, normalisht, kishin rrezikuar familje, gjithçka, për të na sjell informacionin nga më të ndryshme, pastaj dhe emisione. Në këtë mes, dua përmend kolegët në Prishtinë, tashmë të ndjerin Mehmet Hazirin, Sherif Konjufca, Shaqir Foniqin, Lek Mosollin, Ramadan Moçollin, Qani Mehmedin e ndjerë, gjithashtu një kolegë, jarë zakonshëm, dhe ne tjere që kemi punuar atje si Zener Buzuku, Skender Durmish, Besa Qeku, Mustaf Muqaj, e të tjere. Kanë qenë edhe gazetarët e ri, ata në ardhe si Besni Koda dhe Bekim Hasani, bashkë me operatorin Migjen Gjambole, bashkë me teknikët tjere, ka qenë një djallë i meri, pa të nuk do t'i s'kishtjene mundur farë më bu transmitimi e lajmeve, si dhe i Ljerë Zengo dhe Agron Limoni.
një angazhim të jashtëzakonshëm ka bërë në Hibityçi me Abazeken dhe me të tjerë kolegtu që përgatisin emisione, tregonin se çfarë po ndodh. Gjithë këta që angazhoheshin në Prishtinë, domethënë kanë qenë më të rrezikuarit dhe më të rëndësishmit për gjithçka që ne arrinim pastaj nëpërmjet valve dhe frekuencave të radio-televizionit shqiptar, t'ja pasqyronim publikut shqiptar dhe opinionit ndërkombëtar. E me ndihme në disa njerëzve që ishtën të lidhën me shtabin e përgjeshën të rështë ishtën të rëtë Kosovës, arrita që të depërtoj në Drenicë, konkretisht në fshatin Abri të Epërme, ku për herë të parë takoj luftetarët, ushtrisë qendrore të Kosovës, derisa kom vrarë në kontakt me ish-udhëheqin politik të ushtrisë qendrore të Kosovës, zotin Hashim Thaçi, me cilin jemi marrë veshje të realizojmë edhe paraqitjen e parë publike të zëdhënësit të ushtrisë qendrore të Kosovës, zotit Jakub Kasniqi. Të bashkuar në rreth ushtrisë qendrore të Kosovës, e cila diti dhe mujti mbrande një kohë të shkurt të krijon një territor të gjërë të lirë, do të ditë të mbron dhe të krijon hapësira të reja të lira deri në shëllim të plotë. Kjo paraqitje parë publike është transmetuar dhe ka pas një hënë të jashtëzakonshme, jo vetëm në opinionin shqiptar, por edhe të botëror. Ishin raportime të jashtëzakonshme, shumë të denja, shumë të forta, shumë mobilizuese, shumë frymëzuese, shumë me domethënie të madhe, shumë kombëtare. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Fillojmë me lajmet. Operacionet e luftës në të gjitha zonat e zjarrit në Kosovë kanë vazhduar edhe sot. Rezistenca e shqiptarëve sa vjen e shtohet. Me kamerën tonë regjistruam në gjurmë të dhunës dhe të terrorit shtetëror serb në fshatin Gvozdjan, Irzniq dhe në fshatet tjera të komunës Deçanit. Kujtohet rasti me 25 maj të 98-s masakra e parë në Ljubenicë që ndodhi, 19 persona u ofrova afër Ljubenicit, mirë, por nuk mujtëm me depërtu aty. Fatbarsisht një banori ati fshati që nuk po mkujtohet emri ti, tash kishtë arrit me i gjirua, a ishte masakre të mërshme, i kishin desh të gjithë lakuric, pastaj edhe sytja u kishin dzerë me bajoneta dhe arrita të pas në sërmen për mes ushtarve të dërgoj deri në Tiran të Aslan Bajrami atje. Gjitha ato filmime që i mërnim nga zona e Rafshit Dugagjinit, që në 98-ën, kur u bëha e masakra e të mërshme në Ljubenicë dhe të tjera, është interesuar personalisht editori, gazetari kryesor i politikave editorialet Washington Postit, i cili në Tiran ishte dhe mori gjitha filmimet që ne i kishim transmituar në të kohë dhe bën një hënë të jashtëzakonshme në shtypin ndërkombëtar. Është bërë një punë e madhe informimi. Shqiptarëve ju kanë ndodhë masakra edhe në periudha të ndryshme historike. Mirë, po kanë shumica e tyre nuk janë plasuar që t'i shoh opinionin ndërkombëtar. Kemi qenë shumë në situata të vështira, sidomos në Drenicë, në fshatin Rënik, ku kemi filluar të xhirojmë disa imazhe të pozicionit të ushtrisë qendrore të Kosovës, dhe jo shumë largë Rënikut ishin të pozicionuara edhe forcat ushtarake policore serbe. Dhe për një moment, kur filloja bazit gjiroj, unë isha pas ti, afrënesh ishte Shaban Shala, e pastaj ka qenë komandant Sandokani, Abedin Regja, Itula Keci, Ramadan Kaçkini dhe disa luftetarët e tjerë. Për një moment, plumi i forca serbe kaloi këtu afër kokësime dhe kemi atë xhirim që Abazović kishte kamerën në dhezën dhe kemi rujt atë xhirim i cili vërtet na përkujton ato momente të vështira, por megjithatë nuk kishim ndonjë frikë. U kriju një liri e madhe në rrethana lufte.
Liria ndërthana lufte, një liri shumë e fort, shumë e denj. Pes pare kërkush nuk i ipte edhe me vdek. Nga rrëthina të deçanit në praqitet gazetari ju Nuhi Bityqi. Lajmet e çdo mbrëmje kanë qenë lajme dramash, lajme lufte, transmitim të emrave të viktimave, transmitim të betejave që ndodhin në Kosovë. Dhe, sinqerisht edhe tash kur flas, sikur ajo ndjenjë më ngazlen dhe më bën të dridhem pak karshi emocioneve që kisha duke lexu me 10 emra, me qindra emra të të vrarve, të të zhdukurve, por ajo që na bante krenar dhe që na ipte shpresë ishte lufta që bënin ushtarët UÇK-s anë kënd Kosovës. Dhe në fund gjithmonë ka qenë ajo përshëndetje për gjithë ushtarët që ishin frontet luftës. Lajmi i vitit 1998 pas vrasjes së komandantit legjendar. Unë mund t'ju sjell atë moment tepër dramatik që ne kishim në redaksin e Tiranës. Si ta transmetonim, si ta jepnim të lajmë, si t'i themi ne publikut se komandanti legjendar është vrarë. Ishte pa mundur t'a themi kështu. Dhe unë mund t'ju sjell mënyrën se si e kam transmituar. Isha me Besa Çekun në përgatitjen e edicionit të lajmeve të asaj dite. Dhe mendoja se si do ta transmetoj këtë lajmë, kaq të hidhur, kaq tronditës për ne, për ushtrinë shërimtare të Kosovës. Në mendjen time, mu kujtu një histori e hershme e Azembejt Galicës. Si ai në momentet e vështira pas plagosjes i kishte ullëzuar bashkëlytetarët e ti që të vazhdonin të luftonin me emrin e ti, të mos dërzoheshin, por të mbanin gojen dry, që të mos të regonin se ai është vrarë, ka shkuar në botën e amshushme. Dhe kjo histori mu motivoj në një mënyrë se si ta transmitoj lajmin për kalimin në amshim të komandantit legjendar. Pra fërsisht ka qenë kjo mënyrë se si unë e kom transmituar duke u drejtuar shikuesve, të nderuar shikues, sot në Kosovë ka lindur 1000 Adem Jashara. Sot secili prej nesh është Adem Jashari. Çdo kush që mendon që ai nuk ekziston, mashtrohet rënd. Liri dhe dritë në përjetësim e legjendës e ushtrisë shqirimtare të Kosovës. Lavdi. Në 18 mars të vitit 1999 ishte caktuar të nashkruaj marrëveshja e paqes së Rambujes për Kosovën. Nuk e dinim saktësisht, po parafërsisht orari përkonte me fillimin e edicionit tonë të lajmeve në televizion në orën 18:30. Fillimisht filluam me një kronik të përgatitur për konferencën, për rrjedhën e konferencës së Rambujes nga i dërguar ynë Aslan Bajrami, cili ishte së bashku atje me kolegun tjetër Sherif Konjufca. Ndërkohë që shkonte kronika, ne përcillnim vazhdimisht në pultin e kontrollit edhe pamjet nga Euronews-i dhe i shikonim dhe që po përgatiteshin përfaqësuesit tan që ta bëjnë aktin e marrëveshjes. Pak edhe me instikt, i thash Elmirës, i thash pasi të përfundoj kronika, i thash njofto që do të lidhemi me Parisin. Dhe për çudi, kjo shkoi në një sinkron kaq të plot, që pasi përfundoi ajo fjalin, pas disa sekondash përfaqësuesit tan, zoti Hashim Thaçi
Zoti Rugova, profesor Qosja, filluan në shkrimin e këti akti, e kësa i marveshje patësore për Kosovën, që do të hapte rrugë pastaj edhe për sulmet ajrore të NATO-s dhe kapitulimin e Serbisë. Në orën 13:20 minuta këtu në aeroportin e ri, si të shtullur aeroplani ushtarak i Francës, i cili sapo ka sjellur delegacionin e Kosovës në bisedimet e Parizit, ku siç dihet me 18 mars është nënshkruar marrëveshja për paqen dhe veçqeverisjen e Kosovës. Isha kthyer në Tiranë, për herë të parë nuk shkova në pultin e transmetimit. Atje ishte vetëm regjizori i lajmeve Esat Brajshori dhe moderatori i ditës së lajmeve, kolega ime e nderuar Besa Çeku. Astandaj Rami, kryeredaktori, tha që Esat merri kasetat, shkonin transmetim, Besa ishte speaker, Besa Çeku, se unë mund po pres një lajm, po pres një telefonat, mund ta kem në një lajm interesant sot. Në orën 18:55 minuta të datës 24 mars 1999, unë diqja në zyren time, në redaksin e lajmeve të Radio Televizionit Kosovës pranë RTS-s, lajmet e kanaleve më prestigjioze për të parë se çfarë mund të ndodhte dhe ndodhi. 5 sekonda ndoshta s'ka qenë më shumë para nesh CNN-i, kur doli me breaking news dhe unë e kam marrë telefonin dhe e kam njoftuar. Sa, pa tekst fare, dëgjoje, thire Besën dhe thuaj se filluan bombardimet e NATO-s në bicaqet serbe. Ishte shpice e lajmet, ishin bjur lajmet. Ajo e kishte thënë të ndëruar shikus më baru me lajmet. Shkon të shpica, ajo sigla kur dalin emrat e atyre që i realizon lajmet, dhe e sadi shpejt e shpejt, se kishim një komunikim me interfoni. E njofton Besën, Besë më zinë nga studia thuje, filluan sulmet e NATO-s. E di që Besa është stepur, është ka humbur farën për një qast. Mendoj edhe jam e bindur që të gjithë shikuesit ose një pjesë e madhe e tyre e mbajnë mend atë fytyrën time pak të habitur, pak të shqetësuar, pak të emocionuar, edhe disi pak të çuditshme si të them. Dhe përsëri njoftohemi se sapo kanë filluar sulmet ajrore të NATO-s ndaj objektivave serbe ushtarake. Gjatë atyre pak sekondave, gjersa e kumtoja këtë lajmë, gjersa thosha fjalët e njoftimit, në parasysh më shfaq si në një shirit filmik të përshpejtuar, kronologjikisht e gjithë historia e popullit ton, nga koha e Skënderbeut, ndoshta edhe më herët, deri te epoka e fundit, deri te komandanti legjendar Adem Jashari. Dita e lirisë e Kosovës po agonte. Helikopterët e forcave të NATO-s tani sapo kanë hyrë në hapësirën ajrore të Kosovës, siç mund t'i vreni. Unë kom fjallët më të mire, se ose konsideroj se pjesa me më dhe tyre kanë qenë jashtëzakonisht përkushtuar. Ata i kanë tërku, i kanë tërkur një plejade të idealistëve të Kosovës. Shumë shpesh kemi biseduar dhe kemi shtruar pyetjen nëse për përmbush një misionin që kishim. Në kohë lufte ka një rëndësi veçantë e vërteta, e cila është e rrezikuar, e kërcënuar, edhe Kosova kishte nevojë më shumë ti për të vërtetën. Ne s'paku na dukej se po bëjmë një punë të fesme, po bëjmë një punë për ardhmen dhe kjo na mbante. Programi satelitor ka qenë e vetmja dritare, e vetmja referencë, pikë referencë për shumë media të fuqishme botërore. NATO rrethona, besoj se e kemi bërë një punë të madhe, një punë të çmueshme. Nuk thuhet kot se lufta me penë është më vështirë se sa lufta me armë. Se informimi është arma më e fuqishme në marrëdhënie ndërkombëtare me ditën e përdorur. Roli i gazetarit është më i madh se sa vetëm të informojë.
me njerëz të ndryshëm, kur flasim, me zonin tim e kujtojnë luftën. Edhe unë jam shumë e lumtur për këtë punë, pasi në qoftë se do jesh profesionalisht në rregull, do jesh, besoj unë, edhe kombëtarisht në rregull. Radio, televizioni. Po e u tham me bindje të plotë. Themelet e kësaj ndërtese, ku ka qenë jon pjesë të lirisë Kosovës. Këtu kujtoj gjithë kolegët, një nga një. Edhe ata që nuk jetojnë, pa që ndjesë, por edhe këta që janë sot. Shumica nga kolegët tanë të Radio Televizionit të Prishtinës kanë marrë rrugë të ndryshme. Kemi qenë një grup i vogël, tepër përkushtuar. Nuk kemi llogaritur në asgjë. Edhe është e pashpjegueshme sot, mund të mos na kuptojnë prezat e rinj, sidomos të kolegëve, por duhet t'i referohen edhe kësaj periudhe, sepse mund të marrin shembuj pozitiv. Sot jemi në një situatë, në një statë krejt tjetër të zhvillimit të teknologjive dhe të medjas, por edhe ajo kohë ka patur rëndësinë e vetë. Gjërat nuk duhet harruar. Mirëmbrëma, ju përshëndesim nga studio e televizionit të Kosovës.